me drejtësinë, me institucionet e drejtësisë. Gjë që nuk është diçka e re as për Shqipërinë, sepse ka ndodhur më parë ku politikanë kanë qenë në kurs të madh përplasje me drejtësinë. Pas nuk është vetëm fenomen shqiptar, vetëm dy ditë më parë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, New York nisi gjyqi ndaj Donald Trumpit. Edhe Trumpi shkoi në gjyq, pra i respektoi institucionet dhe kur doli nga sala, sigurisht që tha që ky është një sulm politik etj etj, atë që thon praktikisht të gjithë politikanët që sot janë ose në akuz, ose në akuzë ose të pandehur. Pra, nuk është një fenomen shqiptar dhe fenomen atipik që drejtësia përplaset me politika përplaset me drejtësinë. Madje në Shtetet Bashkuara të Amerikës, New York është gjyq historik sepse për herë të parë një ish president amerikan ka një akuzë penale. Pra, është absolutisht në gjithë historinë e Shtetit Amerikan. Çështja është në Shqipëri, unë besoj që sjellja e denjë e politikanëve duhet të ishte respektimi institucioneve drejtësisë. Pra, pavarësisht se ti vihesh në një kurs për plasje fjalave me spakun, fund fundit kemi të bëjmë me dy aktorë, arbitri, presupozohet janë gjykatat. Tjetër gjë pastaj nëse nuk beson krejt sistemit, për gjykatë shkallës parë, shkallës dytë, gjykata lart. Tjetër gjë thash nëse ti ke qendrim politik kundër drejtësisë së re, kjo është tjetër gjë. Por në një sistem normal demokratik dhe në një dhe nuk është era parë që drejtësia sulmon politikën, pra nëse do futem në detaje, teorikisht unë besoj që Berisha duhet ta kishte respektuar vendimin e gjykatës për detyrinë e paraqitjes dhe të vazhdonte aktivitetin politik. Dhe sot nuk do të duhet një i arrestuar një i burgosur politik. Nga ana tjetër, unë besoj që janë legjitime edhe dyshimet që vijnë mbi spakun. Pse kur flasim që Shqipëria është një vend i korruptuar, ndër më të korruptuarit në Europë, në mos më i korruptuari, është sepse jo sepse ka policë rrugore ose sanitare ose infermierë të korruptuar, po sepse për mua ka pasur një klasë politike më të korruptuara në Ballkan ose ndër më të korruptuara në Ballkan. Po të shikoni, vetëm javën, më falni, muajin e fundit, kemi drejtorin e përgjithshëm të rrugëve të arrestuar. Kemi 5, 4 ose 3 ose 4 drejtorë në bashki të arrestuar. Kemi kryetarin e bashkisë së Himarës të arrestuar. Pra kemi figura të larta. Unë besoj që dyshimi ose meraku që ka një pjesë opozitës është legjitim, sepse ne nga njëra anë shohim që ka goditje të funksionarëve të lartë, zyrtarëve të lartë administratës nga njëra anë, por nga ana tjetër kemi goditje politike. Nëse do të shohim në 5 ose 6 vitet e fundit, drejtësia shqiptare ka goditur të gjithë kryetarët e partive të opozitës, duke nisur që nga zoti Berisha, duke vazhduar me zotin Meta, i cili me gjasë është në nëntim siç tha vet, duke vazhduar tek zonën kryemadhi që i kanë sekuestruar dhe celularët e tëmës, duke vazhduar tek Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane, që është i pandehur për çështën e Gërdecit, duke vazhduar tek zoti Lulzim Basha, që sot është këtu midis nesh, por pak vite më parë ishte i pandehur për pastrim të veprave të produkteve penale dhe për falsifikim. Pra, po ta shohësh, po të bësh një kronologji të në 5 ose 6 vjet të fundit, të gjithë kryetarët e partive politike të opozitës janë goditur. Unë jam dakord që ata kanë shkuar edhe te korrupsioni, po themi para vitit 2013 kur Berisha ishte kryeministër, sepse jam dakord që nëse e ke bërë, edhe nëse e ke bërë në komunizëm, po themi kështu, ti duhet sado vite më herë duhet të zbardhet edhe të mbash përgjegjësi. Por gjithë pyetja korrupsioni lindi me Berishën, fjala vjen, me që po shkojmë aq thellë, po hapim dosje. Para Berishës a kishte korrupsion? Dhe në 11 vitet e fundit, me gjithë respekt, 11 vitet e fundit, kryeministri i vendit këtu ka qenë Edi Rama, i cili ka pasur të gjitha pushtetet në dorë. Tani unë nuk po them që këta kryetarë të gjitha partive të opozitës që rendita janë të pafajshëm. Por dyshimi legjitim është që ndërkohë që opozita goditet edhe politikisht, sepse ka pasojë edhe politike, nëse ti i merr pandehur gjithë kryetarët e partive, madje edhe në rastin e zotit Basha, ndoshta do kemi më vonë të rast të analizojmë, për mua akuza që mbrit zotit Basha kishte lidhje pastaj edhe me atë reformën zgjedhore që më njëherë të nesër më basi umbyll dosja zotit Basha, doli Oer Bilu Bashi me Damian Gjiknurin, dhe pavarësi se e kishin akuzuar Damian Gjiknurin që kishe grabitur zgjedhjet, u detyrua opozita, Partia Demokratike, zotit Basha në atë kohë, të bëj reformës zgjedhore me atë që kishte, pse? Pra, jo, kjo është e vërtet, e di që ndrimi.